Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koha Vizionit dhe të televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, do të flasim për ekonominë e vendit dhe për shumë gjëra që lidhen me këtë dikaster. Për këtë arsye në emisionin Puls për herë të parë e kam ministrin e ri, sepse është hera e parë që e kam nga kjo ministri, zotrin Valdrin Luka. Mirëmbrëma zotri Luka, faleminderit që gjetet kohë të vini në emisionin Puls. Faleminderit shumë për ftesën. Janë shumë gjëra që do t'i flasim, një ndër to është termocentrali Kosova e Re, cila është nënshkruar, pra është bërë projekti dhe na thoni pak pika shkurta çka përfiton Kosova me marrëveshjen për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re. Po, termocentrali Kosova e Re është një projekt privat, 100% privat, pra është një investim i huaj direkt për rreth 1.3 miliardë euro, që është investimi më i madh në historinë e vendit në çdo fushë. Këtu gjatë kohës ndërtimit që parashiti merr rreth 4 vite do të punësohen rreth 10.000 veta, kurse gjatë kohës së operimit në mënyrë permanente parashitet të jenë diku rreth 500 veta. Ajo që është më së shumti e rëndësishme për ne është siguria dhe stabiliteti i energjisë elektrike, siguria nacionale me furnizim, pra do të kemi një gjenerator të fjalës së fundit të teknologjisë dhe normalisht do të kemi një stabilitet në prodhim të energjisë, të paktën për një kohë 20 deri në 40 vite, sepse 40 vite është gjatësia, po 20 vite do ta marrin domethënë si institucion privat, e pastaj do të transferohet gjithë kompania e qeverisë së Kosovës. Pra për 20 vitet e para do të operohet nga kompani private si investim. Mas 20 vite në marrëveshje është që të transferohet qeverisë së Kosovës si pronësi tërësishme. E pse ishte që Kosova, shteti nuk do të ketë aksionin në termocentralin që do të ndërtohet në kuadër të projektit Kosovë sipas marrëveshjes së arritur mes qeverisë dhe kompanisë amerikane Counter Global. Tha, po ashtu sot ishte ditëve të kaluara në media nga Ministria e Zhvillimit, nga qeveria e Kosovës. Po, nuk do të ketë aksione fillimisht, nuk do të ketë absolutisht, ne asnjëherë nuk kemi tentuar që ta kemi pronësi në operimin e saj tash në fillim. Do të jetë 100% investim privat, pra them. Marrëveshja është BOT thirret, Build Operate Transfer, që për 20 vite e merr investitori normalisht e kthen investimin për disa vite, e kthen vitin pavarësisht për 8 vite, dhe pastaj 12 vite kohë fitimet, dhe pas 20 viteve e marrim ne në pronësi. Dhe i kemi rreth 20 vite tjera jetëgjatësi të cilat do të shfrytëzohet, sikurse që është keku tash që i kemi normalisht. 500 megawatt është 500 megawatt bruto, rreth 450 megawatt neto është i projekti. Dhe nga kjo po ashtu janë diku rreth 10% e kapacitetit është kogenerim. Domethënë mund të më shumë se i dyfishojmë kapacitetet tona për ngrohje qendrore të Prishtinës me rrethin. Me rrethin, do thotë. Edhe parashojmë të investojmë në rrjetin e Fushë Kosovë, Obiliq, Trenas, përveç zgjerimit të vazhdueshëm të rrjetit të Prishtinës. Kur do të nënshkruhet kontrata, kur do të nisin punimet? Kontratën presim ta nënshkruajmë këto ditë, besoj që së shkruaj ndoshta të mërkurën do të jetë ceremonia e nënshkrimit. Mandej në fillim të vitit 2018 fillon tenderimi dhe gjatë vitit 2018 presim ta përfundojmë tenderimin dhe marrëveshjen financiare, sepse edhe marrëveshja financiare që është 70% të gjithë investimit do të jetë përmes kredive. Ne do të luajmë një rol kyç në gjetjen e kësaj financimi, sidomos mes marrëveshjeve shtetërore. A janë kryer gjitha marrëveshjet? Jo, pjesa financiare kemi gjatë vitit 2018 kryet, sepse së pari duhet të dihet saktësisht vlera e investimit. Domethënë së pari është tenderimi, ne marrim ofertat, e shohim sa do të jetë investimi sakt dhe mandej me atë investim sakt, pasi ta zgjedhim përfituesin, shikojmë me gjitha shtetet se si mund ta bëjmë financimin. Në fund të 2018-s votohet në parlament marrëveshja, sepse është marrëveshje ndërkombëtare për financim, dhe fillojmë në 2019 me ndërtim menjëherë, ku ka afat 3 vite gjysmë deri në 4 vite për përfundimin e këtij termocentrali. Pse nuk i keni marrë ende mbështetje nga banka botërore? Është më tepër për shkak procedurave. Domethënë procedurat janë të zgjatura. Ne e dimë që ky termocentral ka filluar fillimisht me 2000 megawatt, pas së shkon në 1600 tash 450. Herën e fundit para një viti gjysmë ose 2, kur ka qenë 600 megawatt, banka botërore ka rekomanduar që për nevojat e Kosovës dhe duke parashikuar rritjen e energjisë ripërtërshme dhe eficiencës së energjisë, nuk do të ketë nevojë më tepër se 450 megawatt. Prapë qeveria kaluar e ka rregulluar, ka mirëpriti, ka bërë këto ndryshime, ka bërë gjitha studimet. Paraprakisht është marrë me shkrim nga Banka Botërore një konfirmim që janë të pajtimit dhe Kosova do të jetë një rast i veçantë ku Banka Botërore do të jetë i vetmi vend do ta përshtet një termocentralin me thëngjell. Dhe normalisht në bazë të atyre fjalive ne kemi vazhduar tutje. Tash këtë javë gjithashtu e kishim
edhe një delegacion të lartë të Bankës Botërore, ku edhe drejtori përgjithshëm për energji, domethënë i bazuar në Washington ishte prezant, me të cilin diskutuam formën më të mirë të mundshme për ndihmesën apo për garancionin. Mos të harrojmë, është një micek, garancioni që ne kërkojmë në Bankën Botërore është vetëm për pjesën e pagesave të gjenerimit të energjisë. Nuk është për investimin, por është më tepër që investitori duhet të di sigur që e ka të garantuar në pagesat për gjithë energjinë që gjenerohet në Kosovë. Mirë, po. Domethënë është rreth 200 milion euro në vit ajo farë mbudesa që duhet të sigurohet. Cili është roli i qeverisë në funksionimin e këtij termocentrale? Çka ka ndaj rol qeveria? Hiç nuk ka kurrë. Qeveria ka obligime. Për shembull, Ka obligime sepse duhet ta sigurojë për shembull furnizimin me thëngjell. po një. Edhe thëngjilli duhet të jetë sipas kriterëve të caktuara. Studimet e fizibilitetit janë e kanë dëshmuar që ne mund të përmbushim ato kritere, por normalisht duhet të ketë ashtu konsistencë. Duhet të ketë jo se shipitullat ja bënë se ne jemi duke humbur zoti Luka miliona, e kemi rastin e autostradës, i kemi të cilat momentin kur po ka vonesa, mezi s'po presin kompanitë e huaja të na xhobisin dhe jemi bërë shteti xhobitis. Të punuarit me një kompani private, të futurit në obligime kontraktuale nuk na lejon hapësinë shumë për gabime. Prandaj edhe ne duhet ta kuptojmë që puna do të jetë punë, duhet të respektohet kontrata. Kështu që është obligimi i furnizimit me thëngjell, kemi obligimin e furnizimit me ujë, me ibërlipensin, domethënë nuk është problem, sepse ne vetë që kemi ato, edhe miniera e thëngjillit e bën. Po siç e thati, nuk guxojmë të kemi shipitulla të tjera. Duhet kemi terren të hapur dhe të punojmë saktësisht në atë drejtim. Kemi obligime për deponimin e hirit, domethënë duhet të sigurohet vendi, lokacioni, këto gjëra. Por janë disa deponime, janë disa obligime që... Ashtë duke punu dikush në këtë, se kjo është projekt që edhe pjesën e juve që e keni marrë përgjithësi duhet t'i kryni? Po, absolutisht. Tash për minierën, sa i përket minierës për shembull, të thëngjillit, është të punosh duke u bërë studimi tash momentalisht në këtë moment. Ne kemi kërkuar që miniera të ketë vizion më afatgjatë, të ketë një vizion pak me kapacitete më të mëdha, sepse ne nuk e shohim thëngjillin të përdoret vetëm për termocentralet tona, po shohim edhe që ka potencial jashtëzakonisht madh për eksport. A do të mbyllet Kosova? Kosova është obligim të mbyllet, normalisht. Në momentin që fillon Kosova. Sa do të jetë numri thati punëtorëve gjatë ndërtimit, vetëm veta. Dhe sa në kohën e operimit? 500 veta. 500 veta. Do thotë 500 veta do të punojnë brenda në termocentral momentin kur të ndërtohet. Tash në mënyrë permanente. Kush do të monitorojë investimet që do të bëhen aty? Tash kjo është formë tenderuese. Normalisht edhe zgjidhet përfituesi, kjo mos harrojmë, kjo është investitor privat. Investitori privat i ka kriteret e caktuara, obligimet e caktuara dhe duhet të përmbush ato obligime. Për shembull, çfarë teknologjie përdoret, e ka të limituar, nuk ka hapësirë sepse ne kemi kërkuar që të përdoret teknologjia më e mirë në. Edhe ato do të përdoret? Absolutisht, është obligim ligjor, obligim kontraktual. Do thotë do të jetë një kompani që do ta monitorojë punën e saj, do ta kontraktoni ju apo ata si është? Jo, ministria është përgjegjëse për monitoruar që ata janë duke shkuar sipas kontratës, normalisht, siç e kemi edhe rastin me këtë. A do të zgjidhet problemi energjetik kur dihet çfarë kollapsi jemi që sa vite? Problemi energjetik pas ndërtimit. Problemi energjetik zgjidhet pjesërisht, normalisht. Ne kemi probleme të shumë anshme. Problemi i gjenerimit, i stabilizimit në gjenerim zgjidhet tërësisht. Po ne kemi problemin e humbjeve, që është humbje komerciale dhe teknike, ku për momentin e kemi diku rreth 30%. Kush janë ato humbje? Humbje. A hyn veriu? Veriu tash hiqet 4%. Mi përki 26% tjera që janë humbje teknike. 26% humb në për instalime dhe pjesa çavillet. Kyçet ilegale, instalimet, rrjetet, domethënë, këto janë problemi kryesor. Kjo është 26% është jashtëzakonisht e lartë. Standardi në Bashkimin Evropian është diku rreth 8%. Kush duhet me bokëci duhet ta standardi në rajon është diku rreth 12% dhe tendenca jonë është ta sjellë në 12%. Këta duhet ta bëj Keci normalisht dhe Keci ka obligim të investojë rreth 20 milionë euro çdo vit edhe për 10 vite të ardhshme. Prandaj e ka obligim gjithashtu që humbjet në çdo vit të zvogëlej për nga 3% dhe besoj që për një kohë ndoshta derisa të krijohet termocentrali, edhe humbjet do të kemi në nivelin që ne dëshirojmë të kemi. Pastaj e fundit për ta kompletuar tërësisht problemet është tregu i përbashkët, sidomos me Shqipërinë, ku kemi interesin më të madhin, dhe tregu normalisht i përbashkët edhe me vendet e Ballkanit Perëndimor, sepse tregu i përbashkët do të thotë që do të kemi tranzit të energjisë në kosto më të lirë dhe shkëmbim më të mirë në mes të dy vendeve. Çka do ndodh me Kosovën në AZB, shkurt? Kosova do mbyllet, është një kosto rreth 60 milionë euro, shumica do të merret edhe donacion, kurse Kosova AB do të rehabilitohet tërësisht.
pra do të ketë ndërrim të filterave, ndërrim të bojlerit e gjitha gjëra, pra është një kosto për rreth 300 milion euro, që do të bëhet pothuajse si termocentrali i ri, do të jetë gjithashtu eficient, do të ketë emisione shumë të vogla, pra do të përmirësohet dukshëm ajri në rajonin tonë, sidomos në Prishtinë. 35 milion nga këto 300 milion i kemi marrë grant nga Bashkimi Evropian, kurse pjesa tjetër mbetet që të financohet me buxhetin e Republikës së Kosovës. Termocentrali Kosova B do të mbetet pronë private, pronë publike normalisht, çka është marrësi. Edhe miniera gjithashtu do të mbetet pronë publike. Edhe miniera, do thotë minierat janë do të mbesin shtetit. Do të mbesin shtetit, po. Para disa vitesh për Kosovën ka pasur interesim të madh të kompanive që donin të merren me koncesion gjeneratorët prodhues të saj, pse nuk arrit të bindin Komisionin Evropian? Nuk ka interes për arsye se është një termocentral në detyrë në vitit 65. Është jashtëzakonisht shumë i amortizuar dhe nuk ka domethënë interes ekonomik që të mirët. Ka normalisht gjithmonë ka interes. Zoti Luka, ky institucion ka financuar revitalizimin e një termocentrale në Maqedoni, Serbi, po edhe në shtete tjera me vjetërsi parafërsisht, ndoshta jo si Kosova. Po si Kosova B. E kanë revitalizuar saktësisht sikur se vjetërsia e termocentralit Kosovës B. Pra për Kosovën B është e mundshme. Është e hapur. Për atë arsye që mos të investojmë ne zakonisht kur tha 300 milion për Kosovën B duhet. Po tash Kosova B normalisht ka interesim nga kompanitë në fjalë, kompanitë gjermane, ka kompani të ndryshme kanë interesim për ta bërë rehabilitimin. Tash ajo mund të bëhet ose me financim publik ku angazhohet kompania, ose mund të thuhet që okay, ne kemi drejt deri në 49% të aksioneve të privatizojmë, 51% duhet të mbesin pronar, kemi garantuar dhe Bashkimin Evropian, dhe ma 49% të fusim në qarkullim mjetet private për rehabilitimin e termocentralit. Kjo është forma që mund të... Si do të jetë ky dimër sa i përket furnizimit me energji elektrike? Dimri, këtu është problemi kur bisedojmë për ata kundërshtarët e termocentralit Kosova Re, pikërisht është kjo problemi. Ne kur nuk kemi gjenerim lokal, është problem ta parashikosh edhe të ardhur, edhe çmimet e energjisë, edhe normalisht edhe furnizimin. Këtë vit që jemi, që po e lejmë tash, në janar ka qenë vit katastrofik për vendin, kemi importuar rrymë me rreth 300 euro për megawatt, edhe nuk ka pas sasi çfarë sa kemi dashur, për shkak që ka pas krizë në të gjithë rajonin. Dhe ku ka krizë dhe kërkesë për import nga të gjitha vendet, atëherë është problem edhe sasinë me gjë që të duhet. Pra tash jemi të futur me një dimër, muaj dhjetor, ne jemi hinë muajin dhjetor duke prodhuar me gjysmë kapacitet. Pra kemi prodhuar diku rreth 400 megawatt, kemi importuar rreth 400 megawatt. Ka dashur Zoti, kemi pas fat në fatkeqësi ku në Shqipëri për shkak të rreshjeve të mëdha ka pas mbi prodhim, edhe ka filluar me ul çmimi i importit. Mirë, po kjo nuk mund të thuhet që do të jetë në një rast edhe për janar edhe për shkurt. Pra e kemi dy mundësi, kemi krijuar një komitet teknik për emergjencë për energji, i cili është mbledhur edhe sot, jemi të përgatitur një raport me prezantuar qeverisë së Kosovës dhe kemi dy alternativa. Alternativa e parë është me vazhdu, sepse shqipitulla sot nesër fillojmë, shpresoj që kemi me fillu me ekspropriem, i duhet 6 muaj kohë me shku deri te rezervat maksimale që me prodhu me kapacitet plot. Dhe për 6 muaj të ardhshëm e kemi dy mundësi, ose prodhojmë me gjysmë kapacitet dhe gjysmë importojmë, ose prodhojmë me kapacitet plot dhjetor janar shkurt dhe pastaj mars, prill, maj varemi tërësisht nga importi. Tash janë këto disa kalkulime që duhet ekspertat ta peshojnë dhe ta shikojnë impaktin financiar. E përmendet kecin pra rrymën, zërejën, ka paralajmëruar zëreja rritje prej 18.7% të çmimit të energjisë për shkak të probleme me shpërndësim në Shqipëtull. Çfarë veprimi është për ndërmend? Janë dy forma. Forma e parë është normalisht këto që ka paralajmëruar zëreja, që nëse smirret asnjë formë, atëherë duhet gjinden mjetet dhe ato mjetet duhet çdo investim që bëhet në rrjetin energjetik normalisht duhet të pasqyrohet në tarifa. Tash ato rastin kur kemi krizë energjetike dhe duhet të importojmë me çmime më të shtrejta, ato realisht duhet të tarifohen nga tarifa re që është me 1 prill të vitit që vjen. Pra, ZRS pas kalkulimeve ka konstatuar që okay, humbjet janë kaq dhe për të mbuluar këtë humbje duhet të rrisim tarifat për 18.7% në prill dhe në këtë formë duhet të vazhdojmë. Mirë, po forma tjera ka ku qeveria mund të intervenojë duke i siguruar ato mjete që janë humbur, domethënë si shkak që duhet të importojmë për ta mbuluar importin gjatë këtyre muajve që ne vëmë në muajin mars, në fund të marsit. Qeveria ne e dim që buxhetin e ka shumë të limituar, mirë po kam qenë në bisedë edhe me Bankën Botërore. Banka Botërore ka një formë të kredisë emergjente që ka disburzim të shpejtë në rast të krizave. Edhe Kosova ka qasje në ato fonde, është formë e kredisë, një kredi që duhet të kthehet normalisht,
por kredia që kthehet për disa vite mund të jetë më e lehtë edhe për operatorët energjetik, për arsye se nuk kemi nevojë na të tarifojmë ndoshta qytetarët më një herë ta kthejmë ato brenda vitit, por mund ta kthejmë në 5 vite dhe në vend të rritjes ndoshta 18.7%, mund të arrisim energjinë për 2-3% dhe të reflektohet gradualisht atë. Sa po vënomi në avancimin e mënyrës drejt Hadës dhe Shqipitullës, dhe a duhet këtë përgjithësi dikush? Edhe pse ju keni ardhur tash, po flas si qeveri me pas se çka ka ndodhur. Po, unë gjithmonë kom thonë edhe në për debatet e ndryshme që për mu nuk e ma shumë tragjike që banorët e kanë shfrytzuar situatën dhe kanë bërë ndërtime. Unë e marr më shumë tragjike pse është leju që ndërtim, sepse ku do ti nëse lejon ndërtimin. Ata që nuk kanë, do thotë, edhe po pyetja është për ndërtime, ndërtimet pa leje në atë pjesë janë apo futen në proces shpronësimit ato? Absolutisht, sepse është rregulli i Bankës Botërore dhe i Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, ku thotë që se cili ndërtim qoftë edhe pa leje duhet të shpronësohet, për arsye se konsiderohet që është faji i qeverisë pse kalon me ndërtu. Përderisa ti ke leju me ndërtu, duhet shtashtimi ja kompenzuar realisht. Unë e di që më kanë ardhur disa raporte, disa fotografi dhe në pjesën tjetër pas Shqipitullës, që vjen 120 hektar tokë shtesë, që kanë fillu ndërtime apo aktivitete ilegale. Me njerë kemi marrë masa, këmë drejtu letër edhe në Ministri Planifikimit Hapësinor, edhe të kryetari komunës, ku kemi kërku me marrë masa me njerë me ndërprej. Për momentin është situata mirë, kanë ndërprej ndërtimet, edhe nuk ka ndonjë ndërtim absolutisht shumë të madh. Ka pas tendenca të vogla, për shpresojmë që ato nuk do të ndodhin në të ardhmen, sepse duhet të qëndrojmë gati, sepse ato është që dikush duhet t'jep përgjegjësi. Unë besoj që do të ishte shumë mëkat i madh nëse askush nuk ka përgjegjësi për ndërtimet që janë lejuar në Shqipëtull. Duhet t'jep dikush përgjegjësi, dashur sepse janë ndërtuar me qindra shtëpi për një kohë rekord rreth 5 muaj. Aty përgjegjësia është shumë e thjeshtë. Vendimi qeveritar e obligon Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit, Kekun, Komunën e Obiliqit. Po. Këta është shumë e thjeshtë, vetëm pritet nga ajo. Keku është kompani të cilën nuk mund të ndalojnë ndërtimin ilegal. Janë institucione që duhet të ndalojnë. Por nuk është mojt nga këta tre nuk ka pas ndonjë takim ose vendim që të bëhet se çka të bëhet me ta me vitet e tëra. Ka pas komunikime. Çka kanë bë? Ka pas çdo komunikime emaila? Jo, letra zyrtare protokolluese. Po mirë, është nuk forma ka komunikimit. Letra Jo, zyrtare ne dim që është komunikimi me letër zyrtare, por takime që dihet se çka është ndodhur 18 vjet janë ndërtu shtëpi nga 4 milion sot e kemi ministër 20 milion. E di, unë po them ka pas kërkesë nga Keci vazhdimisht që të ndalojnë ndërtimet pa leje. Nuk ka pas reagim. Çajo është problemi kryesor. Nuk ka pas reagim. Faleminderit, shkojmë me një blok marketingu dhe kthehemi në pjesën e dytë ku do të flasim për shumë institucione, për kompani publike Trepshen, Kekun, PTK-n dhe shumë kompani tjera. Pas një bloku të marketingut, kthehemi në studio ku jemi duke biseduar me Ministrin e Zhvillimit Ekonomik, zotri Valdrin Luka. Zoti Luka, flasim pak për institucione, për kompani tjera, kur do të përfundoj procesi i emërimit të bordeve dhe zgjedhjes së drejtorit të Trepshes. Me 20 dhjetor është afati i fundit për aplikacione. Unë besoj që nga ajo ditë duhet t'i merr diku rreth 30 ditë kohë, eventualisht fundi muajit janar, do t'i kemi emrat për votim dhe finalizim. A janë përfunduar të gjitha rregulloret e masa tjera të paraparat të ndërmirë në kuadër të këtyre ndryshimeve në statutin e Trepshes? Statuti i Trepshes është bordi mbikëqyrës që është përgjithës, mi shkru. Ajo është detyra kryesore dhe... A ke bisedu me ta? A ke po me bordin e Trepshes? Se kemi bordin. Tash bordi duhet më punësu s'pare. Edhe me bë statutin? Edhe bën statutin. Po ne për me ndihmu proceset që më shku më shpejt, kemi fillu ta draftojmë një statut, që në momentin që vje bordit ja japim si një bazë, dokument bazë, dhe pastaj të jetë shumë më shpejt procedura për regjistrimin e Trepshes si shoqëri aksionare dhe pastaj bordi mbikëqyrës është përgjegjës edhe për rekrutimin e menaxhmentit të lartë, që është drejtori ekzekutiv, zëvendësdrejtorë dhe drejtorët e minierave. Do këto kanë përgjegjësi. Mandej, mas asaj përgjegjësie, fillon procedura për gjetjen e investitorëve privat, qoftë nga investitorë të huaj dhe ta zhvillojnë Trepshen me tutje. Kur do të nisë procesi gjyqësor në rastin e privatizimit të 75% të aksioneve të Telekomit? Proces ka fillu, ai proces është të shku... Duke vazhdu? Duke vazhduar në nëntor. A janë marrë masat për me mbrojt? Absolutisht, është kompania Pattern Box, e rekrutuar nga ana Kosovës, edhe është rekrutuar në bazë të tarifës së suksesit, pra nuk do të ketë asnjë obligim nëse nuk fiton rastin. Nuk ka obligime kështu të fikse, domethënë. Problemi është që ka qenë tash në nëntor një seancë, unë
nuk është që mirëm shumë normalisht me atë rast, sepse është tash drejtësia të marrë me atë rast, por e pranoj një raport mbas arritjeve që kanë pas. Edhe në raportin e fundit që kam pranuar tash në fond të nëntorit, thotë që situata është e mirë, nuk ka asnjë vend për shqetësim për Kosovën, flas për raportin e avokatëve që na vjen neve, dhe sipas tyre që ne jemi në një pozitë të favorshme dhe nuk presin që të ketë ndonjë dëmtim. Kur do ta ndryshoni ligjin për ndërmarrje publike? Kemi filluar procedurat, koncept dokumenti ka kalu në muajin tetor, edhe besoj që tash në 3 muajshën e parë të vitit që vjen do të kalohet edhe ligji. Ligji jemi duke punu, kemi draftu, do të hapet për diskutim publik më njëherë në janar, dhe pastaj kalojmë qeveri besoj në fund të janarit, eventualisht në shkurt do të shkojmë në parlament. Kjo është e obligueshme nga ana ime, sepse presim të kemi ndryshime në ndermarrje publike, presim të kemi ristrukturime dhe ai ligj është i domosdoshëm. Ligji do të jetë normalisht sipas standardeve më të mira të Bashkimit Evropian. Kemi pas ndihmë edhe nga donatorët për përpilimin e atij ligji dhe besoj që me atë ligj ne do të jemi në një pozitë shumë të mirë krahasim me ato që kemi aktualisht. Sa ndërmarrje publike do të subvenciononi me buxhetin e 2018-s? Unë mund të them sa është buxheti, është diku rreth 9 milionë euro për subvencionime. E sa ndërmarrje ato atëherë duhet të shpërndahen, varësisht për situatës. Se ne kemi ndërmarrje që nuk kanë hapësirë as në pak të mbijetojnë nëse nuk i subvencionojmë. Për shembull, kemi ndërmarrjen ujësjellësit të Mitrovicës, e furnizon veriun me ujë, veriu nuk paguan ujin dhe janë diku rreth 900.000 euro shpenzime që na e thoni tjera ndërmarrje. Ki ndërmarrje tjera për shembull që është aeroporti i Gjakovës, është aeroport jo funksional, i ka diku rreth 450.000 euro shpenzime, duhet të subvencionohet deri në momentin që ta gjejmë një zgjidhje. E kemi ndërmarrjen postën e Kosovës. Posta e Kosovës ka pas humbi të vazhdueshme, me përjashtim ndoshta të vitit të fundit që ka pas një rrjedhë të paras pozitive, ka një borxh diku rreth 3 milionë euro. Ka ndërmarrje të ujësjellësve, ujësjellës që kanë humbje, ujësjellës që kërkojnë subvencionim për investime kapitale, për zhvillimin e rrjetit. Kemi infrakosi janë të dyjat me humbje duke punuar, edhe faktikisht janë para falimentimit. Unë vazhdimisht kam thonë edhe me Trenkosi ka një linjë aktive, Prishtinë-Pej, një herë në ditë i ka 250 punëtorë. Edhe rrogat mesatare janë shumë të larta në përgjithësi. Pra, ka ndërmarrje që... Ju e thatë rrogat e menaxhmentit dhe... Jo, tërësisht. Tërësisht janë në për kompani publike janë shumë të larta. Absolutisht. Në për ndërmarrje publike. Rroga mesatare në postën e Kosovës, postën, jo telekomin e Kosovës, është 800 euro. Mesatare. Veç të dallojmë për shikuesit postën, jo për telekomin. Rroga mesatare në telekom është 980 euro. Mesatare. E në infrakost, Trenkos? Në infrakost, Trenkos sillet diku rreth 500, në kek është diku rreth 650. Kupton, janë rroga mbi nivelin mesatar të gjithë qeverisë. Tash për shembull, ti ke rastin rrogën e mesatare në postë, në telekom është sa rroga e ministrit. Kupton? Edhe normalisht nuk është shumë kam diçka personale në këtë aspekt, po problemi është që... Nuk e keni edhe bashkës rrogat? Tash më këshyrë vallall... Jo, nëse krahason me post, do të bëhet komplekse, po flasën në kuptimin e çysh është rregulluar në përgjithësi kjo puna. Në telekom ne tash kemi problem se telekomi ka filluar me operu me humbje. 6 milionë humbje është realisht viti i parë, edhe ajo humbje normalisht është e parëshme të kthehet nëse ne vazhdojmë të kemi 2400 punëtorë. A do të merrni masa në menaxhmentet e këtyre kompanive pasi po shihni që është me humbje, a do të vazhdoni kështu me subvencionime, me më thatë thash, a do të ulni pra rrogat e këtyre njerëzve? Po, me subvencionime absolutisht. Sepse kur të subvencionosh do thotë ai nuk ka arrit me mbijetu si duhet. Absolutisht. Unë sa jam në mandatin tim unë do të bëj çmos që të ketë ndryshime në këto institucione. Normalisht ministri nuk ka drejt më përzim në menaxhment. Unë e di, jo nuk thash unë më përzi, po kur shkon me humbje çka i mon mo. Ja, eksakt. Po flas për borde, ideja është për drejtor. Për drejtor. Trepça, më fal, Telekomi nuk ka bërë që nga dhjetori vitit kalon. Edhe kjo është mbyllur me 20 dhjetor dhe shpresoj një janar ta kemi një bërë të Telekomit. Dhe detyra tyne s'ka më kon asgjë tjetër përveç më ardh me numra pozitiv për ndërmarrjen. Dhe jo vetëm për për të gjitha bordet që i kemi në funksion. Për momentin vetëm Keku, kemi edhe disa ujësjellësa që janë me bilanc pozitiv.
Shumica i kemi humbin. Do nga 16 ndërmarrje publike që monitorojmë 11 Bisedën me kryeministrin, a keni po ndonjëherë që këto kompani po humbin, janë me humbje? E din, Edhe a janë ditë dakord që të largohen njerëz që nuk dinë me punu? Flas për menaxhmente. Jo, po të kuptoj shumë mirë. Ne kemi raportin e 2015-2016 ndërmarrje publike ku dërguam në parlament. Po. Për herë të parë, po flas 2015 s'ka shku kurrë në parlament, që është shumë keq. Çka më shku? Jo, duhet më shku. Po situata keqe po duhet të tregojnë. Po s'prish punë, tregoj situatën që ka keqe, tregoj që situatën që është asaj, duhet më marr masa, domosdoshmë s'ka pas lëvizje në atë aspekt. Unë e kam dërguar edhe 2015 edhe 2016 se kam përkthin të rregju tash edhe ashtë në parlament, bile duhet më raportu shumë shpejt. Ai raport tregon që situata u përkeqësu shumë. Nëse shet 2015 me 2016 kanë rrah 30 milionë euro çarkullimi nga total kompanitë, janë rrit 30 milionë shpenzimet, është rrit numri i punësimeve. Pra, përgjithësi janë marrë bonuse. Sa është rrit numri i punësimeve? Jo shumë, nga diku rreth 9800 punëtorë shumë në 10200, pavarësisht. Që prap shumë, po në situatën që ashtu është okay. Po problemi është që unë po duam të shikoj forma që mes me marr kompanitë persona të ri, po me pas lëvizje brenda ndërmarrjeve publike. Për shembull, Telekomi ka 2400 punëtorë. IBKO njëta mallsi ka 800 punëtorë, 650. A kupton? Ka hapësinë Telekomi jashtëzakonisht shumë ka punëtorë se sa që i duhen. Dhe pse mos shikohet forma nëse dikujt në ndonjë ndërmarrje tjetër publike i duhet një punëtor të dërgohet nga një kompani, të transferohen që mos punsojmë të i, ta bëjmë një ngrimin e punësim. E kam dërguar një vendim dje, e kam dërguar edhe më herët me shkrim, po dje zyrtarisht e kam protokollu, vendim i cili ndalon keqpërdrime, s'po po bonuset e anëtarëve të bordit. Sa ka bonuse, ministër, mbasi i keni ndalur? Ndërmarrjet, anëtarët e bordit kanë drejt të marrin bonuse deri në 50% të rrogës. Po përveç bonuseve, ki dreka zyrtare, darka zyrtare. Sa kanë harxhuar mbas se e keni marrë këtë vendim shumë? Shpenzimet janë normalisht të mëdha, po ajo që është më brengos është se ki ndërmarrje që kanë marrë bonus edhe ku ka pas humbje kompania. Për shembull, cila? Janë disa. E shohim në raportin parlament, dia dalim më mirë sepse nuk janë hala publike, tash po dalim në parlament ato bone edhe publike. Edhe me humbje edhe kanë marrë me 100.000 euro. Jo, 100.000, po kanë marrë bonus. Me rëndësi është kanë marrë bonus, domethënë kanë pas përfitime personale. Kemi raste ku anëtarët e bordit realisht se që anëtarët e bordit kanë obligim 6 takime në vjet, 1 takime në çdo 2 muaj. Real obligim ligjor. Këta i kanë marrë me siguri deri në 8 takime në muaj. Po tash në sa është një bonus për një? Kemi ndërmarrë bonus. Për një takim sa është? Jo bonus, meditja. Jo, tash sa është një meditje? Sa kushton? Nuk e di sa është meditja. Është 200 euro. Po e di që me rrogë fikse këta paguajnë shumica e anëtarëve të bordit, është diku varet prej llojit. Mesatare, sa është? Diku rreth 750 euro në muaj. Një meditje. Takim rrogë fikse mujore. Marrin një takim në muaj zakonisht. Deri sa takimi kanë marrë ta? Garant me siguri shumë. Jo, këta nuk paguajnë për secilin takim nga 750 euro. 750 euro fikse, tash mundi u takon një herë, 2 herë, asnjëherë, varësisht për situatën. Po bonuset edhe pse ka falimentu, kompania nuk e kanë pas probleme i marr. Ka raste ku kompania për shembull ka fitu 20.000 euro kredit. Edhe çdo 20.000 kanë vendosur me shpërndarë bonuse. Për bordin edhe drejtorin. Po. Bravo i kuft. Do të thonë, keq si raste që për mua këto janë absolutisht papranueshme edhe duhet të bëjmë. Duhet të ndalen ministër. Absolutisht. Besoj se detyra ime edhe kam qenë unë besoj lajm 2018. Sepse shpërndarimet duhet të bëhen janë në këto kompani. Pse keni vendosur që me paratë të buxhetit të Kosovës të paguani energjinë e shpenzuar në veri? Nuk është vendosur një gjë e tillë hala, por më siguri që duhet të vendoset. Për arsye se s'ka formë tjetër. Forma momentale dhe tash ka qenë që ju ka njoft keqësit si humbje teknike apo komerciale. Gjë që është valide, unë besoj, sepse edhe nëse qohen kompanitë vazhdimisht, ose punoj individ të caktuar në shohin kecin, nuk është sepse këto keci me kontratë obligohet Kosova apo qeveria e Kosovës t'i sigurojë çastin në secilin cep të Kosovës. Edhe për të futur ai të ta marrë regjistrimin e orëve. Përdesa ne nuk e kemi siguruar çastin në veri, ai normalisht keci thotë ose sigurojmë çastin ose dush më njoft si humbje. Përndryshe nuk mundet të marrë obligim ai. Po ka bisedimet me Serbi, me bë diçka që me dal kecin veri o me pagu ne ministër. Absolutisht unë pajtona. Po flas popullata qytetarë. Unë besoj që i pari kam qenë për ministrave që më dalë publikisht dhe kam cek që nuk është në rregull. Unë po pajtona që nuk është në rregull me pagu qytetarët. Po ajo që është duhet na me marr më shumë zor për mi këshir mi zgjidh këtë problem. Negociatat janë të vazhdu. Qeveria gjermane na dëmton që nuk është aktive hala, shpresoj që tash me fund vit do ta kemi një qeveri
që është e një koalicioni të gjerë. Edhe me krijimin e qeverisë gjermane, ata janë ndërmjetësues në këto negociata sepse kanë investuar në transmisionin me Shqipëri. Dhe në momentin që kemi ata aktiv, ne kemi përcaktuar grupin teknik negociues. Serbia hala nuk ka caktuar asnjë person, po ata janë duke pritë qeverinë gjermane për të formuar. Dhe besoj që deri në muajin qershor do ta zgjidhim këtë problem. Jam shumë optimist që do të zgjidhet deri në muajin qershor. Në momentin që zgjidhet, fillon inkasimi. Prej tash deri në muajin qershor duhet me buxhet Kosovës me siguri të mbuluar. Kur pritet të bëhet bursa e përbashkët energjetike me Shqipërinë dhe bllokada me Serbinë? Po. Kjo është sfida kryesore. Pra, siç e thash, negociatat që kemi bllokadën për energji me Serbi, pres deri në qershor të zgjidhet. Edhe kjo ka mbetë shumë tek një punë teknike ku Kosova duhet të lirojë themelimin e një kompanie për furnizim në veri, që do të fillojnë edhe inkasimi i qytetarëve të veriut, kurse ata do të na lejojnë neve të antarësohemi në Organizatën Evropiane të Transmisioneve. Kjo besoj që do të kryhet së shpejti, deri në qershor kam dhënë afat vetet sepse jemi duke u marrë me ta intensivisht. Dhe në momentin që kjo krijohet, pra zgjidh një problem që përfshin rreth 25 milionë euro investime tërësishme. Me Shqipëri kemi nënshuar një marrëveshje tash me 27 nëntor në Korçë, 28 nëntor, dhe aty e kemi pajtuar që ta krijojmë së bashku të jetë aksionar kosti i Kosovës dhe OST-ja e Shqipërisë, aksionar në krijimin e bursës. Unë besoj që brenda një viti deri në një vit e gjysmë do të jetë themeluar tërësisht. Po pas gjithë problemin me Serbi, ne nuk jemi të lejuar të jemi aksionarë të realisht. Prandaj janë të ndërlidhura gjërat. Jemi të i dhënë prioritetin numër 1 problemet me Serbi që kemi negociata për transmision dhe për veriun. Pastaj atëherë nuk na pengon asgjë në krijimin. Kosova duhet të plotësojë 20% të prodhimit të energjisë nga energjia e ripërtërshme. Aktualisht ku jemi? Aktualisht jemi kërkon, jemi shumë keq. A duhet të merren ai masë dhe çka do të bëni ministër për të ndryshuar këtë situatë? Po, absolutisht. Kemi masat janë ndërmarrë. Problemi këtu qëndron tek disa rregulla që për mua nuk janë në rregull. Për shembull, kur çdo një licencë për energji solare, gjithashtu çdo investitorit afat 4 vite për të filluar ndërtimin. 4 vite janë jashtëzakonisht shumë, sepse 4 vite nëse para 4 vite çmimi i energjisë solare, subvencionimi apo feed-in tarifa ka qenë 136 euro dhe ka qenë bazë standarde të asaj kohe. Sot çmimi i energjisë solare është 70 euro. Domethënë gjysmë për gjysmë më lirë, por na duhet ta paguajmë me 136 euro për shkak që kemi dhënë afat 4 vite. Po përveç kësaj ti jep investitorit afat që ai 4 vite mos më lodh shumë, edhe tash ti kur çmimi i paneleve solare shumë, tash mundet me investu mas 4 vite. Pra edhe kjo na pengon edhe në plotësimin e kvotave, na ka penguar deri tash. Mirë po, tash jemi duke rregulluar ato pikë, kanë filluar disa investime në energji me erë dhe në Kamenice dhe në Kaona Bajgorës. Unë besoj që do të jetë e pamundshme që deri në 2020 të pritet kemi 20%, do të jetë e pamundshme, por nga ana tjetër besoj që deri në 2022 do ta arrijmë atë. Unë gjithashtu kam paralajmëruar që edhe një 50 deri në 70 megawatt energji solare licencat do të zgjeroj. Jemi të interesuar të fuqizojmë sa më shumë energji të ripërtërshme, sepse tash ti ka çmimi, tash vlen, tash i ka domethënë mundësinë me investu më shumë në këta, por ajo që ka është më rëndësi është gjithashtu të investojmë në eficiencë të energjisë. Duke përfshirë për shembull ngrohtorët qendrore në Prishtinë, në Gjakovë që kemi, duke zgjenuar rrjetin e Obiliç, Drenas, Fushë Kosovë, dhe jemi duke shikuar një studim fizibiliteti për Mitrovic, ku e merrin ngrohjen nga avulli i Trepçës për ta furnizuar Mitrovicën. Ngrohja qendrore është mënyra më perfekte e kursimit të konsumit të energjisë. Edhe përmirësimit të ajrit, sepse shumica e përdorin të nxjelljen. Prishtinë po përdoret për mungesë të qendër qytetit. Është një shqetësim ku kolega juaj partijake dhe e qeveritare, zonja Albina Reshitaj, e tha një ditë në emision që ndikon rreth 28 pëlqime për hidrocentrale shumë në Kosovë deri më sot. Ka shumë banorë që shpesh protestojnë për këto probleme dhe ju e dini. A keni ndërmarrë ndonjë veprim edhe pse nuk di çka lidhet me juve, por tash po flasëm duke ditë se çfarë lumesh kem na, pra nuk kemi ujë, janë shumë licenca për pëlqime apo si quhen ato. Për ndikimet ambientale nuk kena përgjigje. Unë me tregu drejtën edhe sinqerisht për shkak që i kemi vetëm 3 muaj në qeveri, jam mundu mi dhëm fokus primar në përgjithësi sektorit të energjisë, sidomos termocentralit dhe energjisë së ripërtërshme dhe eficiencës. Mirë po, sa i përket energjisë me hidro, me ujë, e di që ka pas për mos knatësi, e di që ka pas protesta,
me 40 ministra i kam nga Dragashi, që është kryesisht nga ana nga vijnë ato moskënaqësit, dhe kemi vendosur që javën që vjen të shkojmë të bëjmë vizitë për ta shikuar nga afër situatën. Kjo është e gjitha që mund të them, nuk kam detaj, e di që kemi dhënë 30 MW licenca për ato mikrohidrocentrale, mirë po moskënaqësi duhet të shkojmë në vend për ta shikuar ngjarjen sepse ata ankohen që gjithë rrjedha e lumit është devijuar. Pse nuk ka licenca për shfrytëzimin e lignitit post-keku, kur dihet që përmes lignitit mund të bëhen një sër produkte, shu e dini. Është një gjë që kemi filluar bashkë me ministrin e planifikimit hapësinor. Jemi zotu për 2 sene. E para që duhet ta ndalojmë thëngjillin për përdorim privat, me çdo kusht, për arsye se nuk ka trajtim. Thëngjilli i Kosovës ka lagështi të madhe edhe ka hi shumë. Edhe është nëse nuk trajtohet para djegjes dhe nëse nuk përdoren filtera gjatë djegjes, është jashtëzakonisht shumë i dëmshëm për shëndetin. Na hetojmë këtu në Prishtinë, mirë po kudo në qytet, nuk ka vetëm në Prishtinë. Shkon edhe në Gjakovë që unë shkoj shpesh për vikende, nuk është problem sepse shtëpitë e përdorin sepse është forma më e lirë djegëse. Por problemi është që ne duhet ta ndalojmë së pari tek ne në shtëpi. Pra kemi kekun. Keku i jep dhuratë secilit punëtor, 5200 punëtor nga 8 ton thëngjill çdo vit. 8 ton her 5200 punëtor ti mundesh me kalkulu çfarë domi bën, sepse ata punëtor shumica edhe shesin direkt, nuk e marrin as për vete, ose marrin një pjesë të shesin që e bën edhe më keq situatë. Kështu që mendoni se duhet ndalohet. Edhe ajo shitja. Po, sepse shitja është jashtëzakonisht, para mendo tash 6 ton një kamion shitet për 250 euro. Pra në ato fol, nëse një punëtor i kekut e ka rrogën mesatare 650 euro, 250 euro në vjetë, që i bjerë rreth 20 euro në muj, është ai benefiti që e marrë si bonus. Që është më mirë t'jepin para, se sa t'jepet thëngjilli, kur t'jetë se çfarë ndodh. Kështu që ne kemi thonë që këtë vit ka kalu, kanë marrë atë më herët, mirë po unë besoj që për vitit tashëm do ta ndalojmë këtë pjesë, e për ta hapur tregun, edhe unë besoj që ka potencial të madh. 3 sfera ka potencial të madh. E para, Maqedonia ka 2 termocentrale jashtë funksionit që s'ka thëngjill. Dhe kanë treguar interesim edhe kryeministri i Maqedonisë që ishte që të blejnë thëngjill nga Kosova, që gjë që na ndihmonte neve shumë do të na ndihmonte për përmirësim bilancit tregtar. E dyta, ka interesim të investitorëve të huaj për prodhim të briketit nga thëngjilli, që është potencial jashtëzakonisht i madh që duhet ta hapim licencat për investitorë të tillë që trajtojnë dhe eksportojnë atë briket, apo edhe mund të shitet lokalisht. Dhe treta, ka potencial për gasifikimin e thëngjillit, që ka interesim edhe aty në atë fushë, të cilat mund të përdoret. Pra ne se nuk po i lipet pra licenca kompanisë kanadeze për shndrimin e lignitit në gaz. E tash aty është përmende gasifikimi i lignitit bëhet në 2 forma. Forma që është kërkuar aty, prapë, domethënë është një histori pak më vjetër, forma që është kërkuar është ku bëhet me përmes minimit në thellësi të thella, pra shkon 100, 200, 300 metra, ka domethënë minim, eksplodim dhe ajo për shkak presionit lëron gaz. Por ajo formë ka jashtëzakonisht 2 mendime tepër të kundërta. Ka mendime që janë okay, edhe në Amerikë edhe në Kinë kryesisht i kanë leju masivisht. Ka mendime të gjithë tjerë që është pjesa e Evropës dhe pjesë të tjera që të vendeve zhvilluara kanë ndaluar tërësisht të thonë e rrezikon vendin, rrezikon me pas termete, rrezikon. Do thotë kjo është arsyeja, që nuk i jepet kësaj licencë. Po tash ka teknologji të reja ku thëngjillin mas pari nxjerrët të pastaj përmes aparaturëve bëhet gasifikimi. Kjo teknologji mund të përkrahet dhe jemi duke shikuar mundësinë me një investitor amerikan që të bëhet edhe kjo. Ministër, janë lëshuar 570 licenca për minerale dhe flitet se 70% e tyre janë jo aktive nga institucionet përgjithëse. Po. Nuk e di situatën saktësisht. Informacionet nëse i kam të sakta janë që 570 licenca për minerale, kurse edhe 70% e tyre janë jo aktive. Këtu kemi një problem mes Komisionit Pavarur Minerave dhe Mineraleve dhe Agjencisë së Pyjeve. Konflikti ekziston se Komisioni lëshon licencat për 25 vite, kurse Agjencioni i Pyjeve lëshon licencën për 5 vite dhe vetëm për 5 hektar. Dhe shumë investitorë ku e merr licencën nga Komisioni Pavarur për Minerale për 25 vite ka sens biznesi me investu. Mirë, kur shkon një marrë licencën nga pyet, aja limiton në 5 hektar dhe 5 vjet, edhe është e pamundshme thotë nuk duam investu. Pra, mundet me pas licenca shumë të lëshuara, por nuk janë funksionale për arsye të problemit që kemi. Pra, duhet ta rregulloni këtë punë. Jemi duke rregulluar, jemi zotuar që deri në mars duhet të rregulloj këto petalashe sepse kemi edhe punë tjera me minja tjera. Kosova ministër shet veç koncentrate jo metodet përpunuara. Për momentin po, prandaj duhet të kemi avancim të teknologjisë edhe në trepç, edhe në minjera tjera sepse
koncentrati është humbi aktiviteteve potenciale ekonomike dhe normalisht zhvillimit ekonomik të vendit. Sa më shumë që proponon, aq më shumë ka vlerë të shtuar dhe eksporti rritet. Dihet se ka pretendime të kompanive të shumta për borxhet që u ka trepça që shkojnë deri në 1.4 miliard. Sa mund të jenë këto borxhe në realitet? Në realitet është vështirë mi ditë, por ajo që ka është më rëndësi për ne është që me ligjin për trepçën borxhet i kanë mbetur AKP-s, kurse trepça si shri aksionar do t'i merr vetëm asetet, prandaj do të jetë një kompani e pastër që t'ia hap rrugën investimet tuaja, dhe këtu besoj që u bë punë mirë. Sepse po t'i kishim futur edhe borxhet në këtë kompani, atëherë asnjë investitor i huaj shtot. Si do ta zvogloja kara deficitin tregtar dhe çfarë planifikoni të bëni për të zvogluar normën e papunësisë? Tash tek si veçantë është tek 3 di. Deficiti tregtar, e thash, ka shumë forma, tek pjesa jonë që mbulojmë është jemi duke forcuar shumë në sektorin e shërbimeve, pra në sektorin e teknologjisë informative. Kosova për herë të parë ka të kalu eksportet me shërbime krahasim me prodhime, me produkte. Ne kemi rreth 300 milionë euro eksporte të produkte, po kemi rreth 450 milionë euro eksporte të shërbimeve. Dhe këtë e parashojmë një investim rreth 60 milionë euro ta bëjmë përmes Bankës Botërore, në përmirësim të infrastrukturës dhe ngritje të shkallësive të cilat do të ndikon në eksportet të shërbimeve. Për më tepër thash, procedurat me thëngjell, nëse hapim thëngjellin dhe fillojmë eksportin në Maqedoni, automatikisht do të ndikojë në masë shumë të madhe në përmirësimin e bilancit tregtar. Dhe normalisht gjitha këto aktivitete janë edhe vendet të reja punës, sepse pa vendet punës nuk mund të gjenerohet kjo aktivitet ekonomik. Vetëm termocentrali Kosova e Re, gjatë 5 viteve të tashme, për ashtë vitin 2018, do të asigurojë rritjen e GDP-s 6% për vit. Shkurt, cila do të jetë ardhmja e Post Telekomit pasi që dihet që procesi i privatizimit ka dështuar? Spari, arbitrazhi duhet pritet rezultati, s'dyti duhet sigurohemi që do ta kthejmë në profitabile. Streti do të vi koha privatizimit. Pa i plotësuar këto dy të parat nuk ka shans. Nuk ka gjos me shku. Jo se ka vlerë të humbur, nëse ka me humbje atëherë edhe asnjë investitor sa vlerëson. Cila është gjendja në KEK, ministër? Kosova no, KEK, këtë komplet. KEK-u komplet ka diku rreth 5200 punëtor në moshë të shtyrë shumica, presim me dalën pension një pjesë e madhe. Se nuk po merret punëtor 3? Nuk mirët sepse ka mbi ngarkesë. Domthonë ka më shumë se sa që duhet realisht. Në minier janë 3200-3400 punëtor vetëm në minier. Pra duhet të ketë reformim sepse normalisht duhet të jetë sa më kompetitiv, sidomos tash ma konkurrues duhet jetë, sidomos tash ku kemi hap tregun. Domthonë në tregun e lirë nëse si konkurrues mundesh me dështu. Prandaj duke konsideruar që jemi të vepruar me një treg të hapur që ki garë nga gjitha kompanitë rajonale, atëherë nëse si i mirë në operimin e ndermarrjes, atje ka edhe vështirësi në shitjet e produktit apo në këtë rast të energjisë. Kështu që KEK-u do të punsoj, po norma shumë të ulta se sa do të jenë dalin në pension. Pra nuk do të jetë dalin në pension 10 e marrin 10, po do të jetë shumë më ndryshe në formë në mënyrë që për një kohë derisa të bëhet termocentrali i ri, ta ketë një ristrukturim pak më të mirë. Kthehemi pak e përmendet hekurullat. Pra është njëra prej Infrakos dhe Trainkos, nëse s'gaboj, dy kompanitë që merren me këtë fushë. Pra ju e thatë që kanë dështuar në realizimin e objektive dhe duhet t'i mbani ju realisht me subvencione, është ashtu? Kjo vrehet edhe me shtërsitë financiare të kësaj ndërmarrje ku shpesh kam inkesa nga punëtorët që nuk marrin edhe paga, ministër. Keni informata të tilla? Nga 2-3 muaj. Po, për vonesë. Jo që si marrin, po kanë vonesë. Kanë vonesë sepse biznesi nuk është në rregull. Domethënë, nëse Trainkosi ka një linë aktive një herë në ditë për Shtim Pay, normalisht është problemi paguar 250 rroga në muaj. Domethënë, është e pamundshme, si jo problem. Prandaj këtu duhet bëhet edhe këtu një ristrukturim. Çfarë nuk kupton me këtë ristrukturim? Ristrukturim nuk kupton. Okej, tash ristrukturimi duhet sparë të shikohet. Unë e kuptoj. Hekurullat në përgjithësi nuk është që janë industri profitabile dhe duhet të subvencionohen. Po unë jam pro subvencionimit në situata specifike kur çterret mundësia ristrukturimin nga brenda. Qoftë me zvogëlim të rrogave, qoftë me lëvizje të stafit, me bonuse, qoftë me çka ta po, domethënë bonuset e këto gjëra të tilla. Hekurulli është obligim për ne, sepse zvogëlon kostin e transportit dhe sidomos transportin e mallrave dhe duhet ta kemi dhe ta fuqizojmë sa më shumë. Mirë po, normalisht duhet gjithashtu të menaxhohet mirë. Hekurulli për shembull linja 10 që është Shkup deri në Mitrovic Veriut, ajo normalisht është tepër jashtëzakonisht e vyshme dhe do të investohet përmes fondeve të Bashkimit Evropian, qoftë edhe me kredi.
Ajo është një investim rreth 200 milionë euro që thirret linja 10 dhe është në fazën e përgatitjes së termave të referencës. Kështu që do të investohet në rrugë, do të investohet në arsimje, por do të ketë, unë besoj që do të ketë edhe pres të ketë edhe nga bordi në propozime për forma të ristrukturimit që të ketë një menaxhim sa më efikas. Themi tek ministria ku jeni duke menaxhuar. Si e keni gjetë ministrinë? I kam raportin e auditimit përballë. Keni lexuar? Po, raportin e auditimit e kam lexuar hala pa shkuar në ministri. Jeni shqetësuar? Normalisht ka shqetësime sepse ti pret që me qenë mësë pas probleme në ministri. Për shembull, një ndër vërejtja kryesore e auditorit ka qenë edhe kontratat e punëtorëve mbi vepër, të cilat me njëherë kur kam shku kam kërkuar që mund ndërprej dhe tash në këtë moment nuk e kemi asnjë person me kontratë mbi vepër. Jashtë listës pagave ka punëtor? Jashtë listës pagave nuk ka punëtor, me dini teme nuk ka punëtor. Në fakt ne kemi më shumë në listë sa që kemi punëtor për arsye të buxhetit që s'është alokuar. Kam bo kërkesë sepse një gjë që më ka pengu shumë gjithashtu ka qenë që brenda ministrisë për momentin e kemi vetëm një auditor të brendshëm. Çka do të thonë ajo? Një buxhet, një ministri që ka një buxhet. Mirë që e përmendë se ditë që këtu kam hallin të them. Se dita, jo nuk e dita. E ditët se ankesa më e madhe në auditim është pikërisht nga auditori i përgjithshëm është mungesa e auditorit brendshëm i cili nuk e ka kontrolluar sa duhet ministrinë. Po tashti, me rregulla bazë. Po. Çfarë thotë? Sistemi i auditimit brendshëm është një pjesë kyçe e kontrollit. Duke marrë parasysh zhveprimin e punës dhe aktivitetet të komitetit të auditimit, për sa është njësia auditimit brendshëm që operon në 2 antar, po veç me 2 antar është ashtu? 2 antar, njëra është në pushim mjekësor që 2 muaj 3. Do të thotë është shumë një punëtar është. Pajtona, okay. Dhe pra ka mangësitë në sistemin e auditimit i përmend. Unë me informatat që i kam, normalisht me një vend si Kosova, me ligj parashihet që për çdo 3 deri në 5 milion euro buxhet duhet të jetë një auditor. Në rastin tim, unë i kam 24 milionë euro buxhet. Në rastin tim, unë të paktën më dashni pas diku një 4-5 auditor. Edhe kemi një. Kjo për mua edhe kjo shkelje, jashtëzakonisht e madhe. Po nuk me fajin tuaj. Jo. Sepse ju e keni gjetur ashtu. Normalisht unë nuk mund të vajtësoj për diçka tjetër, por kam filluar procedurat për rekrutimin edhe 3 auditorëve të tjerë. Do të thonë kemi bërë kërkesën, kam pas përkrahje zakonisht madhe edhe nga Ministri i Financave, sepse Ministri i Financave vetëm ka thonë se nëse çdo gjë kursen, në auditor brendshëm nuk kursen, sepse është interesi të gjithëve. Ministër, me siguri keni lexuar ju edhe subvencionet, edhe transferet, edhe pagesat për artikuj që nuk janë pjesë e kontratës, pra për shumë shkelje që kanë gjetur. Pyetja ime është, a po keq përdorën automjetet në ministrinë juaj? Janë keq përdorur deri javën e kaluar, ku marr vendim u ndalu gjitha. Kush ka të drejtë të merr automjet në ministrinë tuaj? Për momentin askush. Vetëm ministri. Për momentin asun e marr. Absolutisht nuk ka automjet. Drejtori, sekretari, a kanë automjet? Sekretari ka drejtë me autorizim të ministrit mi marr, sekretari dhe kryeshefat agjësive. A ja ke leju? Se duhet me leju ti pra, e keni lejuar? Jo, nuk kemi pas kërkesë zyrtar, kërkesë sepse duhet marr me kërkesë. Duhet me pas kërkesë edhe arsyeshmëri për të lejuar. Ministrat tjerë kanë ndaluar të gjithëve, pos ministrat dhe zavës ministrat. Po ne kemi ndaluar, edhe unë kam ndaluar për të gjithë. Unë vetë personalisht, normalisht shoferi e merr makinën. Ajo është tjetër për ministrin. Po prapse unë mendoj që as ministri nuk guxon me dalë jashtë orërit me makinë zyrtare. Mirë, kjo është mirë. Veç ju do të thotë askush nga ministria juaj nuk del me kerre me shkunë për dasmë ose me ushëtit. Ja, tash jo, ka ndodhur arsyeja pse erdhi te çaj vendim është që kur më shku për vikendin në zyre, i kam pa 2 makina në parking. Veç 2 makina nga 20 sa ka ministria. Prandaj erdhi ideja po erdha e puna e keq menaxhimit të makinave të shtetit dhe e kam bërë vendimin që ndalohet rrepsirë domethënë për teknik. Kjo ka qenë arsyeja sepse unë besoj që nuk jemi në një situatë si shtet, si buxhet që të përdoren për përqefe personale makinat e shtetit. Po shpresoj që nuk do ta kontrolloni këtë ministri sepse është një ministri jashtëzakonisht e rëndësishme. Por njësia e monitorimit, sa jeni të kënaqur me njësinë e monitorimit për ndermarrje publike, sepse ju e thatë që ata shtiren që nuk kanë kompetencë mbi ta, por nuk na raportojnë atë sa duhet të ndërmarrje. Atë sa na kemi nevojë të dimë. Unë besoj që njësia për monitorim nuk është aq e ashpër sa duhet jetë. Do të thonë është shumë më tolerante se sa që duhet.
Pra nuk jeni kënaqur. Nuk është shumë herët me thonë jam i kënaqur, unë prapë them performanca ndërmarrjeve tregon sepse normalisht te këto është dashme qenë pak Ministër, masje. i ki 70% që po falimentojnë. Po, absolutisht jo, po them. Kjo njësi nuk di çka duhet me shkru. Po, tash te kjo arsyeshmëria e përgjithshme është njësia, thirret njësi monitoruese, nuk ka mandat ekzekutiv mbi ta. Por, me ligjin e ri për ndërmarrje publike, do të ndryshoj kjo situatë. Dhe atëherë mundem më lehtë me fol për performancën e njësisë monitoruese, nëse merr masa, nëse s'merr masa. Për momentin është më rëndësi, ose ndoshta çfarë kisha mujt me kritikuar, që pse njësia monitoruese nuk e ka bërë më të madhe problemin në ndërmarrje publike, pse nuk u alarmu situata më shumë më herët, e kupton. Mirë, po jo pse s'ka marrë masa tek ndërmarrjet sepse nuk e ka drejt. Masa tek ndërmarrjet e ka drejt i marr komitetin ndërministror që është për ndërmarrje publike. Ju me këtë mëzheja, ju që udhëheqni do të merrni masa ndaj këtyne bordeve dhe menaxhmenteve që po harxojnë dhe që i kanë para falimentimit kompanitë, por edhe kryeministri është dakord që të merr masa ndaj këtyre menaxhmenteve, po flas ata që janë duke falimentuar. Absolutisht. Me ligj parashihet që nëse bordi ja huq 2 vjet projektimeve të biznes planit, ki drejt me shkaku. Tashti, komitetin e parë drejtues që kom thirrur në menjëherë si kam ardhur, ka qenë kryesisht aprovimi i raporteve 2015-2016. Tash në komitetin e ardhshëm kam kërkuar më bëni analizë cilat biznes plane kanë qenë, si kanë qenë, dhe a janë bo ato objektiva dhe si pas biznes planit. Në momentin që s'ka... Unë e menej që lehtë e ki, shumë ma lehtë nuk go. Duke i ju vetë i thatë. Për fund, Ministër, si është zhvillimin ekonomik në vend? Unë shoh zhvillimin ekonomik në disa fusha, prioritet do të kenë industria minjerave, sepse besoj që Kosova ka potencial. Ne nga 11 zona me interes veçantë që ka shpallë qeveria në vitin 2009, 3 prej tyre kanë filluar procedurat mi hap, sepse unë besoj që ardh koha që duhet t'i japim për investime të huaja, sepse në të gjitha vendet e tranzicionit, edhe është rregull bazike ekonomike, që më së leti tranzicioni përfundohet duke investuar ku kthimi është i shpejtë, sidomos në industrinë e minjerave, sepse ka çarkullim të shpejtë, punësim të shpejtë, edhe normalisht aktivitet ekonomik të shtuar. Sektori i teknologjisë informative do të jetë gjithashtu me prioritet, e thash më herë, do të ketë investime, edhe besoj që sektori i teknologjisë informative është më premtues për vendin, përveç që rritin aktivitetin ekonomik, rritin e eksportet, por çka është më rëndësi të ardhurat e personave, individëve në atë sektor, janë disa fish më të mëdha se sa rrogat mesatare që mund të gjenë në Kosovë. Do të zvogloni pagat, Ministër, në këto kompani publike? Ndërmarrjet publike, unë nuk guxoj me thonë personalisht që do të zvogloj, po do të bordet mbikëqyrëse apo drejtorët e bordet do të obligohen të vinë me masa restrukturive në Këshillin Ndërministror për ndërmarrje publike. Dhe aty duhet të parashihet edhe zvoglimi. Do ta bëni këtë? Zvoglimi, absolutisht. Ta ki të garantune që prëm të këtu në televizion. Faleminderit shumë, Ministër, dhe njëherë që gjetët kohë të bisedojmë për një 10 tema jashtëzakonisht interesant dhe na erdhi mirë që na i treguat disa gjëra, sepse ne e dimë që është një kaos në këto ndërmarrjet publike dhe mirë që treguat shumë drejt që gjendja nuk është mirë. Dhe besoj që do të merrni masa që ato kompani që janë para falimentimit të dihet kush është përgjegjës dhe të merren masa. Faleminderit shumë, Ministër. Faleminderit dhe juve shumë për ftesë. Shikues të nderuar, kaq është sa për këtë intervistë me Ministrin e Zhvillimit Ekonomik, zotëri Valdrin Luka. Ju faleminderit për vëmendje dhe qëndroni me këtë vend.